Konkurrova tek Universiteti I Arteve, Pashë fytyrat e regjisorëve. U shtanga pak. Se më panë pak kështu si me çudi, si sikur jam diçka që e normale, si përfundim nuk e fitova. Për të ëndërruar dhe për të këmbëngulur në atë që besojmë, nuk ka asnjë pengesë të pakalueshme pavarësisht ngjyrës, trupit apo handikapeve të ndryshme që na sfidon jeta. Më së miri këtë mesazh na jep Vitmiri, 21 vjeçari nga Shkodra I cili çdo ditë jeton si të jetë e fundit, pa asnjë peng, në brendësinë e një trupi të vogël në dukje. Vitmiri fshin një botë të madhe ëndrash që po I bën realitet me shumë këmbëngulje, por pavarësisht kësaj ka momente paragjykimi për fizikun e tij. Personat si unë, pasin paragjykime dyshojnë të aftësitë tona, se mendojmë që jemi të pavlefshëm, pa aftë. Por e kanë shumë gabim, sepse ne jemi shumë të aftë, bëhet më shumë të aftë se ato, mund të bëjmë shumë gjëra më mirë se ato, por në fakt ne duhet të kemi besim të vetë jonë. Në fillim profesionistët e artit e refuzuan teksa luftonte në rrugën e tij drejt aktrimit, por ai nuk u ndal. Forcën e kanë gjetë vetë. Ja. Familja është alati më I madh që kam. Më lloj di me vjen ti çka kanë tjerë më shumë se unë. Pse unë s'mund ta bëj më shumë se ata. Ku janë diferencat? Diferenca është thjesht I gjatë I shkurt. Vitmiri punon dhe merr kurse shtesë për të rritur profesionalisht, ndërsa që nga viti 2015 ka nisur udhëtimin e tij në skenë. Me ëndrrën e madhe që një ditë të jetë aktor profesionist. Ëndra ime është aktrimi, bota artit. Për mu, fillan qysh në moshën 15 vjeqare, kur kam pas një shfaqe me shkollën nga 10 vjeqare, edhe kjo shfaqe është realizuar në Itali. Aty e kuptova që filloj dëshira, filloj ai pasioni, filloj në shkëtë një jetë e para. Në fund ai ka një mesazh për të gjithë ata që nuk e kanë gjetur ende forcën tek vetja dhe janë mbytur nga paragjykimi. Të luftojnë ditë për ditë me mish e shpirt, që të besojnë te vetja e tyre dhe të krijojnë vetit një mundësi. Pasionin për artin e ka kthyer në mburojë ndaj paragjykimit dhe me kokën lart vijon në kërkim të një roli në kinematografi.